Diqme, një paqe të qetë përveç Shqipërisë, kuptohet, këtu nuk ndalon Tritoli, nuk do me ditë asë një gjë tjetër, madje nuk do me ditë asë komunizmi. Ndaj pyetje që kemi sot për ju në 069-27-22-27-2, a është te kaluar komunizmi në Shqipëri, a është harruar, apo vazhdon tjeti freskët si ditën e pare? Do të prisë në fakt komentet e qytetarve për mes mesajeve, por edhe për mes telefonatave dhe nga nga tjetër nuk duhet të harrojmë që edhe Antila Putin e kemi në terren. E keni në rrugë, shu që po e patë e dini veti se që ati bënë në kuptimin e mirë të fjales. Ne do të mi prisim një telefonat në studio, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me respekt e mirëmëngjes. Nderime tona. Një kënaqësi e jashtëzakonshme që më hapet telefoni i pari. Pse, më? Nuk e di çka kënaqësi shpirtërore kam, po para se të plasmi u, u ploj me shpirt. Vesh vera e të mira pas doktor Berisha. Kurse sot do komunikoj në sensin e së drejtës dhe e së vërtetës. Jo, me thënë drejtën, a duhet të komunikosh vetëm në raport me temën? A është e kaluar komunizmi në Shqipëri? Ba, e ka të kaluar, po këtu të qatë qasë, po unë jam në i vend, e di ku jam. Jam në i vend që rri qoban, rri shumë i largur nga qyteti, për arsye se jam jeriu që duhet thëmë që po të më dinë ku jam, vinëm me ekzekutojnë. Ka që problemet jam për komunizmi, një për gjithë tjetër. E kuptoj. Ta ne do të thëmë që pse e kanë urejtjen për mua. Ta shkite do të thëmë e fakte. Ha? Paraja 3 ditësh, po? Ka marru në telefon për me numër tjetër. Dhe kam thëmë që sigurimi shtetit është ma i mirë pregatitur se të në kohën e ndërhoqës për t'i bëhë qijat personalisht Sali Berishës, po edhe gjithë demokratëve të Shqipërisë. Ja qëfar ka ndodhur në 91-shin, 92-shin, ku doktor Berisha largoj i shefa të mëdhej të sigurimi i qytetit, edhe u largu nga puna dhe zëmësun dhe për ta shqiqesh të shqikut, ata nuk mërë rrugun asë për të punu ndërtim, asë për të punu, po ato afruun afrë Qadës Gjorë Sorosit, edhe u mirë pregatitën për të kryuar bandët edhe për të pasurur në mënyrën më të habiqme. Nuk di sa amëll si punati në edhjësëse në i tjetëri, ju afrën Berishës edhe e përkëdhenën maj shumë sa nuk akëtën edhe kryuar firmat pa dashe Berisha Gabojtu dhe kryuar firmat piramidale për kësaj organizate ka shkriminale. Nuk ka shqiptarën botë, në gjëmë me kujtësëj. Nuk ka shqiptarën botë që dhe në prepi kafe, sa dojë pasur tjetë rrunë, a dhe thush mimes, për ne që jemi të natyrës kafeve në i pije këshu. Kush ishtë a i shqiptari që dhe vuzë të parën si punë e sudës, që sudja nuk ditë me shkujtur, po ju afru një logori e malë dhe të prondisët bankare, ashtu si të Toyota e ati të unën badës që rrisi, ti lafire e nuk zonë, se aje di kushëm, unë asku qëtë nuk ditë, të unën badës e di se kushëm, edhe nuk po leven pa më kërkur për të me leminuar. Agresive kjo? Gjodëshi. Pra? Ish oficer i sigurimi shtetit adnek nga antë mija ku jam unë, për nuk e të gojanë se kam halë që e nërvesh të ulantik, edhe djetë dikur shtetit këtë punë. U është nga puna dhe mirë organizoj një organizatë kriminale. Quhet Beqet Tola, për e thamë qëta që e kam arë parësysh gjitha historisë që të mëndë mu. Quhet Beqet Tola. Po, a kemi aqë kohë për një emision gjesis sa mendoni që duhet diskutuar kjo historia? Nuk e di e kemi më zotrin, ndoshta u ofendua nga komenti im, po ndoshta do të flasim me Andi Labutin edhe të kemi një histori të plotë të zotris, megjithatë, me që jemi te ky